nëse Deepak për mënyrën se si chargjohen këto produkte OpenAI, e di që për të njëjtën punë në Shqip kushton më shumë se në anglisht për të bërë të njëjtën punë. Pra taksa paguesi shqiptar do paguajnë më shumë se taksa paguesit amerikan, duke patur shumë më pak kapital e duke marrë një shërbim shumë më të keq. Po nëse ja thua njerëzve kështu, thonë, jo mërë, mos e përdor ChatGPT, nuk është gati për të përdorur GPT-n. Po nëse thua të përdorim inteligjencë artificiale për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë, do thonë, bravo, shpëtimtari ynë. Na lër shtatzën, faleminderit. Prandaj është komplet thjesht një ndjesi, edhe shqiptarët gjonte dhe thotë, "Ua, qeveria ime përdor inteligjencë artificiale për mua." Edhe pastaj shkojnë jetojnë jetën e tyre me këtë fantazi.